Të ndërmës bashkë me Ledona Berisha Shabani, me cilin do flasim për ekspozitën tuneli i fundit, e cila ka qëndruar e hapur në datën 5-6 dhe do tjetë pashtu edhe me 10 djetor, por që sot do të publikohet edhe ekspozita virtuale. Gjitha detajet rësaj të ishpallosim këtu të bashkë me Ledona. Ledona, përshëndetje, faleminderit shumë që jemi ne. Përshëndetje, faleminderit për ftesa. Përshëndetje, Ledona. Si e dhe me të pytë, a i një lodhë hëqë edhe qysh ka në kalu krejtë këto detet e fundet, si do mëzë të ekspozitës? Êshtë pak lodhje, po mendoj është obligim i unë me punu që me avoku për temat të cilat ne i konsiderujem shumë të rëndësishme, edhe po mendoj që krejta e lodhje që kemi në kalu, ja ka vlejtë se po arri me përqu mesajin që po kemi dëshirë të publiku. Synohet një shoqëri pa dhunë. Si po përcillet ky mesazh përmes kësaj ekspozite? Vetë qëllimi i ekspozitës, vetë titulli i ekspozitës, Tuneli i fundit, tregime të paharruarave, tregon se ne munduhemi që secili person i cili bie viktimë dhunës, qoftë burr apo grua, do buem gjithsesi që dhuna të minimizohet dhe potencialisht ai person burr apo grua të jetë i fundit. Është shumë rëndësi për ne që ta trajtojmë me seriozitet çështjen e dhunës, do mos dhunën në familje dhe dhunën e pavazhduar, për shkak se është një fenomen në rritje çdo ditë dhe po e shohim që çdo ditë po kemi viktima të të dyja gjinive që po vriten edhe po përjetojnë lloje të ndryshme të dhunës. Faktikisht, ajo që ne kemi pa në teren është që dhuna po mirëmbahet edhe është mjaftë shprehur edhe nga të rinjtë, e sidomos bashkëmoshatarët mes vete. Kështu që është mirë që të gjithë të ngrihemi së bashku dhe të avokuemi për këtë çështje dhe të munduemi që sidomos brezat e rinjtë të edukojmë që të jetojmë një jetë pa dhunë dhe të respektueshme ndaj njëri tjetrit. Ekspozita ka qenë hapur në 5-6 edhe me 10 dhjetor do tjetë përsëri. Në këto 5-6, që shkaj gjithë procedura? Po këtë vit e kemi ndryshu pak në formatin e ekspozitës, për shkak se ekspozita që kemi bërë tradicionale 4 vitet e kaluara, ka qenë në shfaqur në përsheshet e qyteteve të ndryshme, sepse kemi dashur të avokujem direkt të publiku për të ngridur vedien për të qështje dhe për të parë se ku përfundon dhuna, ku ka përfunduar në rastet më të qia të mundshme që ne i kemi shfaqur aty. Tërsa këtë vit e kemi ndryshuar pak kësë formatin e ekspozitës, për shkak se Ministria Drejtësisë ka organizuar një konferencë rajonale të bashkuar kundër dhunës mjaft, dhe ka pasur tëftuar vendimarës nga i gjithë rajoni i Ballkanit Perëndimor. Për neve ka qenë shumë rëndësi që këtë vit të avokuim direkt tek vendimarësi, që të marrim vendimet e duhura për të luftuar dhunën e familje dhe dhunën e vazhgjinore, e sidomos dukurinë e femicidit, e cila është e përhapur në gjithë botën, por rastet në Kosovë janë në rritje. Vetëm vitin 2023 kemi pasur tash 4 raste fatkeqësisht të femicidit që kanë ndodhur. Andaj ekspozita këtë vit ka qenë në një format digital, edhe ne kemi edhe një deklaratë të zotimeve publike për të luftuar dhunën në familje dhe dhunën ndaj vajzave dhe grave, edhe për ne ka qenë shumë rëndësi që po thua se të gjithë vendimarësi që kanë qenë pjesë e konferencës dhe që kanë vizituar tunelin, kanë qenë në shkruas asaj deklarate, e cila me datën 10 do të dorëzohet në kuvendin e Republikës së Kosovës, si një shenjë simbolike që edhe vendimarësi të zotohen që ta luftojnë dhunën dhe do ta trajtojnë seriozisht. Vlenë të ceket që këtu dy dit ka pas mjaft interesim për ekspozitën. Na vjen shumë keq që përmbajtja ekspozitës nuk është sikur ekspozitat e zakonshme që promovojnë diçka të mirë dhe pozitive, po për ne është shumë e rëndësi që të lobojmë që kjo çështje të merret seriozisht, sidomos nga institucionet e drejtësisë dhe gjithë secili të marrë përgjegjësi për punën për të cilën është zotuar. Definitivisht. Ndërkohë që sot do publikohet ekspozita virtuale, apo jo, ku mund ta shohin gjithë ata që nuk kanë mundësinë fizikisht me qenë pjesë edhe me pa? Po, për shkak se ekspozita këtë vit nuk ka qenë në hapur për të gjithë publikun, si që ka qenë viteve të kaluara që kemi shkuar në komunat të ndryshme. Ne dhe të kemi kryuar edhe një verzion 3D, 360 shkall të kësoa ekspozita, i cilë dhe të publikohet në rritet tona sociale, në faqen e Facebookut, SIT Center for Counseling, Social Services and Research, në Instagram, SIT Underline Center, dhe në Twitter dhe LinkedIn. Po ashtu, në rritet tona sociale, mund t'i gjenë edhe QR codes për se cilën nga storjet, të cilën mund t'a ledzojnë në qovë se nuk është mjaftueshëm e ledzueshme vetëm nga ekspozita virtuale.
ne kemi edhe një seksion të veçantë në webfaqen e organizatës, që kemi të dedikuar për tunelin e fundit dhe aty i kemi të shfaqura tregimet e 28 grave dhe vajzave të cilat kanë humbur jetën në duart e familjarëve të tyre. Sa kanë vështirë me mbledh krejt këto historitë e grave, ato që janë të publikuara vetë. Faktikisht në rase si një është dash me imblitë të informacionin nuk ka qenë shumë e lejtë, për shkak se është dashu të imblitën vetëm nga raportimet e medjave, duke pas parasysh se nuk kemi marë përgjigje në pyetje që kemi drejtuar tek prokuroria dhe gjykata për mënyrën se si ka ndodhur ose dënimet që janë dhënë janë shqiptuar për raset caktuara, prandaj neve na është dashur të mobilizohemi si stafi tërë për të mbledhur informata sa më të sakta dhe sa më korrekte për të raportuar për këto ngjarje. Ajo që ne i vëmë tekste veçantë tek ekspozita tuneli fundit, tek këto tregime që ne i shfaqim, është i kemi 5 pyetje të cilat të i shfaqim, por nuk e kemi edhe pyetjen pse. Qëllimi pse nuk i shfaqim pyetjen ose përgjigjen e pyetjes pse, është se në rastet e vrasjeve sikur këtu që janë, pyetja pse ka tendencë të arsyetoj dhunën dhe ajo nuk është ne çfarë duam të bëjmë, për shkak se dhuna, sidomos ju femicidi, nuk ka arsyetim. Ne munduhemi të tregu kush ka qenë viktima, kur ka vdekë, si ka ndodhur rasti, kush është vrasësi edhe çka po ndodh tutje me atë rast, a është dhënë dënimi merituar, po nuk e drejtojmë tregimin tek pyetja pse. Por sidoqoftë është një alarm fakti që nuk keni pas shumë bashkëpunim prej gjykatës edhe prej institucioneve drejtësisë, qoftë për dënimet e autorëve apo edhe për gjithë procedurën se si ka vajtë në gjykatë. Kjo ka vite që është bërë alarm, sidomos bashkëpunimi prokurisë dhe gjyqësisë, po flas për aspektet e punës që ne mbulojmë që janë dhuna në familje dhe sidomos i kemi pjesën e këshillimit që ofrojmë për djemtë dhe burrat e dhunshëm. Ne asnjëherë nuk kemi marrë përgjigje as për raste që kërkojmë që për shkak se nuk është edhe rregulluar me lezë dhe kjo tregon një mungesë të interesimit për të trajtuar seriozisht çështjen e kryerjeve të veprave të dhunës në familje dhe dhunës me bazë gjinore, për shkak se në momentin që ata lirohen nga vuajtja e dënimit, rikthehen në shoqëri jo si persona të riintegruar, por si persona ndoshta edhe më të dhunshëm në rastet më të këqija. Ne kemi pas raste që edhe pasi janë liruar nga vuajtja e dënimit kanë shkuar dhe kanë vrarë prapë gratë e tyre për arsye se nuk kanë ndjekur programet të trajtimit dhe rehabilitimit ose reintegrimit gjatë vuajtjes së dënimit. Prandaj, jo vetëm për çështjen e dhunës së familje, por për punën në përgjithësi, ka vite që është bërë alarm pjesa e bashkëpunimit të prokurorisë dhe të gjyqësisë, sidomos se kemi disa raste të vajzave dhe grave që ne kemi shfaqur në ekspozitë, e që është e dhëmshme të shohësh se kanë shkuar në rigjikim 3 ose 4 herë ose 5 herë dhe në fund personi është shpallur i pafajshëm për shkak se prokuroria nuk ka mundur t'i prezantojë faktet në mënyrën e drejtë. Wow, pos, në dalim prej viteve të kaluara, tash, a është në numrin në ngritje, apo është më pak i dhunës në familje ose i dhunës në qeftë? Ajo që ka ne mund të interpretujem janë vetëm statistikat që të reguin se rastet e raportimit të dhunës të familje janë në rritje, mirë po kjo ajo do mos do të thotë se dhuna, rastet dhunës të familje po rriten. Kjo është një shenjë pozitive për ne, për shkak se tregon një ndërgjegjësim të popullsisë, sidomos të viktimave të dhunës në familje për raportimin dhe mos tolerimin e dhunës, mirë po nuk ka ndonjë hulumtim që është bërë dhe që mund të na konfirmojë që dhuna në familje po rritet. Kish ka mund të themi ne është se po rritet ndërgjegjësimi për raportimin e rasteve të dhunës në familje, por nuk mund të them me kompetencë nëse është rritur apo jo, për shkak se nuk kemi informata të tilla. Patjetër, gjithsesi, për shkak se veprimi fillestar është raportimi i dhunës së familje për ndalimin e kësaj dukurie dhe për të mos përfunduar sikur ato tregimet që ne kemi shfaqur në ekspozitën tuneli i fundit. Lente cekit se nga 28 raste tash fatkeqësisht me rastin e fundit që ne kemi 7 prej tyre kishin me qenë ende gjallë nëse institucionet e drejtësisë kishin kryer punën e tyre edhe kishin marrë seriozisht kërkesat për urdhër mbrojtje që i kanë drejtuar ato viktima. Prandaj nuk është një statistikë vogël që ne kemi hasë gjatë përpilimit të këtyre tregimeve. Apo ka raportime për shambull për të kaluarën, për shambull raportohen sot, para një viti ose dy viteve, ose tri viteve? Ajo që kanë tregu statistikat, po flasë për Shqipëri, se aty kemi mujtë me gjithë statistika për këto, është që gratë presin mesatarisht 4 deri në 5 vjetë për të raportuar dhunën për herë të parë. Wow!
Dhe kjo të regon se sa e vështirë është, në çfarë cikli të dhunës, në çfarë jetë të dhemshme jetojnë gratë dhe vajzat të cilat përjetojnë dhunë në familje. Kjo duhet parë si një shqetësim se edhe rrethi shoqëror është rreth shtypës ndaj grave dhe vajzave dhe nuk i lejon ato që të raportojnë dhunën për shkak se ende mbi zotra mentaliteti se dhuna është një çështje familjare dhe duhet mbajtur fshat, por faktikisht dhuna është një çështje mjaft serioze dhe mjaft prekse dhe të gjithë ne duhet të vedisuemi që duhet parandaluar, duhet raportuar dhe sidomos duhet marrë hapa konkret nga institucionet në momentin që kjo raportuhet për shkak se rastet e dhunës, sidomos në familje dhe dhunës me bazë gjinore, duhet trajtuar si raste me prioritet për shkak të ndjeshmërisë që e kanë dhe për shkak të përfundimeve që jemi të i pa çdo ditë në rritje për fatin tonë të keq. Ndërkohë një gjendje shumë e keqe normalisht është vazhdon të jetë ajo stigma edhe pa gjykimet, fillimisht për rrethet më ngushtë ndoshta për gjitha këto raste. Unë e di se City vazhdimisht ka grupe ndryshme këshillimi edhe ka shumë aktivitete që i mbështet edhe sa është rrit interesimi i tyre për më ardhë dhe më informu se çka duhet më bëu tutje, edhe si ndoshta mundën edhe me e denoncu personin në fjalë. Ajo që ka një munduemi me bo është, sidomos vitin e fundit, jemi fokusu komplet në shkollat filluese dhe në shkollat e mesme për të punuar me djemë dhe vajzat e reja për të ndihmuar atyre që ta identifikojnë dhunën, ta raportojnë atë, edhe jemi duke u munduar ta prezantojmë një teori të re bashkë me UNFPA dhe UNDP-n për të bërë reagues aktiv. Për shkak se ajo që ka një shkollim në shoqëri është që shumica, sidomos djemë të rinë dhe vajzat e reja, janë më shumë ashtu dëshmitar të dhunës dhe janë shikues pasiv që nuk bëjnë diçka për ta luftuar ose për ta kundërshtuar dhunën. Prandaj ne komplet këtë vit jemi fokusuar për të punuar me moshën 14 deri në moshën 29 vjeçare për të ndihmuar atyre që të bëhen reagues aktiv dhe të luftojnë dhunën në forma të ndryshme, duke filluar nga raportimi, por edhe mënyrat e tjera që mund të ndihmojnë për të parandaluar dhunën dhe për të ndihmuar viktimave që vetëse ata dëshmojnë se janë duke përjetuar dhunë. Kjo vlen edhe për bullizmin në shkolla, edhe për dukurit e tjera që janë të natyrës së dhënshme. Besoj që ndoshta kjo forma me të rinjt me raportu ata kishë me pas shumë shumë sukses. A ka pas diri më tash shumë frytaj apo ende? Ajo që ka kemi pa ne prej punturive që i kemi mbajt për gjatë tërë vitit e që kanë qenë më shumë se 200 pjesmarës që kemi mujt me i targetu në bazë të aktiviteteve tona të ndryshme, është se është term që nuk e kanë dëgju asë njëherë, edhe faktikisht, kur ndale me mendu, e shohin se ka pas plot raste, ku ata kanë mujt me reagu, po thjesht është ajo paraliza shoqërore ndoshta që ndodh në ato momente, edhe sa më mas që është rreth dëshmitarëve të dhunës, gjithmonë përgjegjësia barte te dikush tjetër, ndoshta vepron kjo se ndoshta vepron ajo. Ajo që ka është shumë e rëndësishme për neve është me ju tregu të gjithve, secili djalë dhe secili vajzë, që jemi ne ata që duhet ta ndërmarrim hapin e parë në momentin që e shohim të moshë dhe të mos presim nga dikush tjetër për shkak se kjo bartje e përgjegjësisë vetë se ndihmon më shumë në përhapjen e ciklit të dhunës edhe në shtypjen e viktimave, nuk ka lidhja, janë djemë, vajza, burra, gra, po ndonjë tjetër kategori. A keni ndonjë plan për vitin 2024 rreth gjitha projekteve, çfarë projekte na presin vitin 2024? Nëse flasim specifikisht për pjesën e dhunës në familje, për një është shumë e rëndësi me gjetë në mbështetje dhe me punu në krijimin e trekëndshit mësimdhënës në nxënës fëmijë, për shkak se është më e rëndësi që edhe mësimdhënësit dhe mësimdhënëset në përshkolla të trajnohen për të kuptuar ndryshimet në sjellje të fëmijëve. Për shkak se ka raste që ndoshta ajo domosdo viktima mundet me raportu dhunën, po fëmijët janë dëshmitar të asaj që përjetuim për çdo ditë në familje dhe është mirë që edhe mësimdhënësit me pas një trajnim edhe një interesim që me kuptu kur ka ndryshime në sjelljen e fëmijëve, edhe duhet me punu në këtë rrëkëndshin që me qenë mësimdhënësi një person që fëmija i beson, me tregu që po ndodh diçka ju e mirë brenda familjes, edhe me mujt me raportu tutje të institucionet përgjegjëse nëse ju do mëzdo fëmija, mësimdhënësi që e ndërmarë diçka për shkak se ka plot raste që në momentin që raportohet dhuna dhe kuptohet që është raportu, rreziku dyfishohet, mos them shumë fishohet për viktimat e dhunës së familjes. Prandaj është më rëndësi për ne që me pas një lloj sistemi edhe brenda shkollave që ju ndihmon fëmijëve me të kaluar traumat që i përjetojnë në familje, nëse ju do mos do direkt e përjetojnë dhunën vet, ata janë dëshmitar të dhunës që i përjetojnë familjarët e tyre të tjerë. Prandaj është më rëndësi për neve që me punu shumë në këtë fushën brenda shkollave fillimisht, që me ndihmu edhe mësimdhënësit edhe nxënësit, po edhe prindrit me kriju një bashkëpunim që në momentin që ka diçka të keqe brenda familje,
familjes, me mujt më identifiku, ndoshta përmes fëmijëve, që me qenë një lloj lehtësimi për viktimat, po është mirë që me undërgjësu në mosh